O ma, po mendosha, kam qef me bo i piercing këtu, kjo huna i vath, nga ato që vinë kështu, si thu? O ma, a ngjove që të thashme, kisha qef me bo i piercing këtu. O ma, o me mi përgjigje se të kam thonë dy herë, du me bo i vath këtu i piercing këtu ke huna, nga ato që bahen ashtu, si mendon ti? Qyre seriozisht e ke dimi se kam qysh parë që po të ngjoj qenë të budalliqi minon. Si hallk shejtoni këtu, tobe strafkulla, tobe ja rebi, kjo ka lut menç kjo goca ime. Ti minon pi drogë, më duket se s'ka mundësi. Ti je kthjellë këtë truni. I ke mlera me gjithë budalliqe, s'ke turp, s'ke. Tu që e goca mirë e bukur, me va... Po ty me të varë qyrë, këtë ka për të ngel qyrë varë si tel furnelle minon. A mi grusë është bukur, e ke parasysh vetë vathin kështu me të flokët bjonde, duke më trendi, ke parasysh si ja shtece, Pa stila italiano, amerikano, ti dhe na shkrish mbyll, hipi nana ne hik më në habarkun. Të bin sy, e ke parasysh, do kudo që të kaloj tak varet vathi të ke hunë, thë, wow, sa e bukur filani, e kupton ato flokët bjonde, stil italian, ke parasysh gocë trendi me tatuazhe, me piercing. Ah, që e pyet ma damanitën rob mos ti dëshkulin lesh të kaptinës, se shef ma më grushë dëshkulin të bukur fort i bjonde me tatuazhe, me piercinga, me erdhe si ganxha aty si lloj. Dukem kështu si e ka panë, e kupta. Mirë, dëshkulin lesh, më lesh të kaptinës dhe japin dorë për ty, ma i bukur fort se të dukesh. Hon ka që lyqën, hera drejt në radhën e tarallake mutet. Pys babi më mirë se ti si e për të punë. Bo që dua, du me varë, varë mi non, varë, që që varë mi gjithë në gjirë mrapë, të heqim shumë për unë, varë mi, ik për të tatë, ik sa i tjepë më shumë se unë, se di më shumë, se jem lerat më së prishtë rëzini. O ba, po folë që qik me mamin, po, du me nimin tatë se ti e ma i ka, se ke parasysh, më kështu. Ah, du me bëj piercing këtu ke hona, nga to vathët këtu që varen, kështu formë uje. Si mendon ti? Të bësh, që këna pas në majtë viqët në kooperativ, dalloshim nga njëri tjetri, i lidhshim me gançë këtu të hunë. Buje.